Zoti Kryeministër, në këtë sallë është nënshkruar certifikata e lindjes Kosovës, dhe, rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit. Dhe sigurisht ajo hapi një perspektivë komplet tjetër për Kosovën dhe për kombin shqiptar. Vremi shqetësim nga reagimet edhe të Moskës dhe të Beogradit që po duan ta risjellin çështjen sërish në kombet e bashkuara, ndoshta për ta ridiskutuar, për ta ndryshuar, për ta anulluar atë rezolutë që praktikisht është thelbi i lindjes së Kosovës së re, themi. Çfarë duhet bëjë Shqipëria në këtë rast edhe në këtë muaj që do të drejtohet në Shqipëri? Këto janë përpjekje të kota, janë përpjekje propagandistike, por që nuk çojnë as sekundi. Kosova e ka fituar luftën. Dhe Kosova Republik është konfirmuar dhe nga vetë gjykata ndërkombëtare, e cila është pjesë e statutit të kësaj organizate ku ne jemi, dhe kjo është paktim. Çështja është që Kosova nuk fiton dot paqen, dhe nuk parin dot që paqen ta kthejë në një aset për të konfirmuar ndërkombëtarisht dhe për të zhvilluar në të gjitha drejtimet. Pra po preferon një situatë as luftë as paqe, ndërkohë që ka fituar luftën dhe duhet fitoj paqe. Mirë, falenderoj zotë kryeministre. Shkojmë ndër për e shkurtë të publicitare dhe rikthehemi sërish të flasim me zotin Rama, kësaj radhe dhe për gjërat tona. Rikthehemi pas pak.